Në studion e artistit të ri, Amari Lorucci duket sikur koha nuk ecë me ritëm normal. Shumë objekte të kthejnë pas në kohë dhe shumë tablo të tij duket sikur të hedhin në një tjetër dimension. Kjo sepse arti i tij është surrealist. Lucci, që kur ishte i vogël, e kuptoi se nuk do donte t'i dedikojë asgjëje tjetër veç pikturës. Në këtë studio rrin përballë punimet e dikurshme me tablot më të fundit që kanë evoluar shumë nga tretat fillestare. Kjo është një nga studiot, domethënë të përhershme, mund ta them, edhe kur kam lëvizur në vende të tjera, kjo ka qenë gjithmonë e pranishme në krimtarinë time. Nganjëherë ngacmon edhe pjesën e frymëzimit që vjen tek unë, kur shikoj punime që i kam patur që moshë të hershme, besoj këtu shumica e punimeve që i kam pas kanë qenë rreth moshës 10 vjeçare, që siç e patë edhe ju, kanë qenë ato hapat e parë të fillimit ku merja leksionet. Amarillo është 27 vjeç, por në karrierën e tij artistike numëron 9 ekspozita personale brenda dhe jashtë vendit. Arti i tij është vlerësuar edhe nga kuratorët e huaj, që e kanë ftuar të bashkohet ekspozitave të ndryshme ku janë promovuar artistë të huaj. Në Berlin, Kosovën s'po e quaj se jemi si një, edhe tani besoj në Gjermani ose në Amerikë, po mendoj diçka. Edhe po ndihem shumë mirë në radhë parë me vetëm me krimtarinë time edhe me pjesët që kam prekur, do më thënë çdo ekspozitë ka qenë ndikuar nga rrethanat që unë jam qendur, nga momentet edhe kjo ekspozita fundit ka pasur edhe element të cilët ose simbolika që preknin paka shumë edhe luftën në Ukrainë, sa do që nuk ishin të dukshme, po ka qenë një ndikim pak i fshehur, do më thënë, për dëmë disa loj mesajës. Gjetë rrugës së zbulimit të vetvetes, gjetjes e formave të përkryera që identifikojnë punën e tij, shumë gjëra kanë ndryshuar. Raportin e njeriu me vetveten e evidenton në çdo krijim të tij. Anë artistike të cilat kanë qenë të panjohura për mua, kanë ndryshuar dhe materje gjatë këtij lloji rrugtimi ku kam patur ekspozita në pasqyrë, por kanë qenë pjesë ideologjisë sime dhe krimtarisë sime. Besoj çdo artist ka rrugtimin e tij, edhe kur je në moshë të vogël, je mund të them shumë më sinqert në disa raste në krimtarinë tënde. Edhe un jam përpjekur që këtë lloj sinqeriteti edhe këtë lloj shpirti artistik un ta ruaj edhe në këtë moshë që jam sot, sepse për mua është arti duhet të jetë forma më e pasur e krimtarisë njerëzore edhe duhet të ngeli e paprekur. Se si shihet apo përcaktohet puna e tij, Ruçi nuk preferon ta di, sepse kjo duket sikur i limiton krimtarinë. Përcaktime nuk i kam pasur asnjëherë me shumë qef. Po them. Jo përcaktime, po ndoshta urimi. Po. Jo pse nuk janë të mira, po ndoshta tek artisti ndikojnë si një lloj kufizimi. Edhe po mendoj tek një surrealizëm i thjeshtuar, më bashkëkohor tek që luhet me simbolikën. Pastaj pjesa e subjektit që trajtohet në qendër të veprës varet nga frymëzimi. Domethënë herëherë kemi figurën femërore, herëherë kemi disa elemente të tjerë. Luhet me emocionin edhe me formën. Këtë periudhë Amarillo Ruçi e quan një kohë të begat, pasi mendja punon për ekspresionet e reja, po ashtu edhe ekspozitat do të jenë të shpeshta nga Kosova në Gjermani.